Și capă până aștu calem pe lezona? Ia bășva! Po? O! Ha! Vin për zemë në emë se pesim hikë të në punë, për fa va më një në kurs blejdru. Ve që ashtë i flokën, fok, fok. Librat! Po t'y be. I që një djekë? Po ju këna që më pashtë të zutin. Merhaba! Merhabalar. Oh, merhaba. O, pasha, familjen ma knoqë që zemrën deri të themrat. Po i ko 20 vjetë bërse kom një kanë të bo marhabo, që të ma kam për ushtirtin, da farë ku lera, tëngë, cuki, pëpirë, kitë, kitë. Allah ile, apë më thullë, herë marhabo, bre. Allah më jurëm. Këpët? Ne diyorsunuz efendim? Anlamıyorum. Merhaba. Merhaba. Ta hong sani usken. Çişin aynı mir. Halisdar. Ben Yıldız. Bu? Türkiye'den geldim. Tayyip Erdoğan bana buraya getirdi. Kamardı pri Türkiye. Për me rishiku historia. Ne razumë sërës për jako da dojtë më jashtë atë në shumë. Na ema, për mërë vesh të javë në stasë për mërë vesh? E ja, asë në me. Asë në valoje, sa për për fleta? Bak, bak. He. Une jom Yaldızi. Po? Kom ardhë për Türkiye. A, Turkisia? Evet. O, në të përqofi poshë familët. Oha. Po qish është Ibrahimi poshë familën? Anlam jurëm, hangi Ibrahim? Së mërë vesh, ha? Jok. Ibrahimi bre... Jëmë të rëllohu bërnajmë... Mjeda, mjeda! A vedim? Mjeda! Jo, jo, kjok. Sa drejse zëllohem mos tjeqe! Jok. Jo, s'pe mërë vesh. Ibrahim bre, sinat e trenat vuzi. A vedim? Jo, japë ma yle. Jok. Ngojmë të nukon flisht. Po... Treni e minja e minja e për pak e pështani. Aaa, Ibrahim tatlësës. Tatlësisi. Eve, teve, qoki, qoki. Kake, jo qoki pa koni, bali goto. Qërë me jatë dëshka pa tëmë? Pasha zutin, qatë shumë e dujmë na Ibrahimin, sa që na kur shtruë, fër nas pa to se shtruën. Gruja jeme, e shtretë në sanë për vetë, njo për mu njo Ibrahimit. Jo që e ha Ibrahimit, po kur den televizor, bine në ta shetë e pritë sa hunen. Po, qështë është këbre sultani? Hangi sultan, kush? Që hangi sultan? Qështë mi ka dzubë nëjmë? Ajo. Kryetor, hashtim thoqi. Hashtim thoqi. Ajok. Së për mërë vesh, ha? Jo. Sultani Kosovësa? U mja përmen, së këndërbion, së gëzunë, sa i ka për i këta. A, po, ja mu s'ja përmen. Gëm, sultan hyrimi. A, biliyorum. A, për mërë vesh? Çok iyi, çok güzel, çok iyi. Sultan Süleyman. Ama unë s'po kom shumë vakit me këqyrë sultanin. Seksion e qa? Jok, jok. Ja, seksion e dirë, seksion e atena! Ha, ha! Si të vje vokti serialit, veç unë gjënë gëtë, ja pinë komë para televizorit. Rëp! Ele me bëhë mja me këbëhë rrëvë, ti ka në në shkurtu në dangë, dy kishë nërtu. Jo, të jo seksion e eqe, di jurë të tanë. Sultan, qo gëzel, selam barë, vejt. Haqaj, haqaj, kalem. Ata, të qërë, haqaj. Hadi, hadi, hej, shef. Hadi, sa orë një për të kalki. Kushtë kjo? Hyrimi. Ku hyrimi? Hadi, për sotoj, hadi. Hadi, për drejtoj. Mera, valar. Nasësënës, imisënës. Ben Yaldız, geldim Türkiye'den. Historia için. Mia, urna, uçun zyre. Teşekkürler. Uçun zyre. Çok teşekkürler. Mia, seyirde. Uçun, urna, uleni. Yaldız, apo? Evet. Şka muimet një muhën e ty? Une kom ardhë pri Türkiye'z, për me ri shiku historien Kosovada. Sa va, Simon? A jeni ju pasha i arsimet? Ha? Po, pasha, po, drejtori. Ja të më glavni. Ben Türkiye'den geldim. Po? Shimdi Tayyip Erdoğan bana buraya getirdi ya. Po, ty be qashtë jo. İşler nasıl gidiyor? Po?
Kosova için biraz iyi yapacağız yani. Apo marriage ver. Yok, yok, sen sıfat marriage ver. Po, orda është ka më imet një mune, po. Pasha jarësime. Po, drejtore, po. Pasha drejtore? Po, drejtore pasha. Okej, drejtore efendi. Kalema fene teja. Ha? Po thot drejtore fene ti. Ja, ti bëne ju. Valo, ajo ne ja. Po, pëse tha kjo drejtore fene ti? Va, kina ima bëllë ka fene. Bu da larë, kesh kuptim larë. Jok, jok, efendim, Türkçe, Arnauçe, efendim, pipiç, zotnija. Kaba, Simon? Ta, efendim, do më thonë feneti, Turqit, për do ishe mi thonë zotni, feneti. Jo, edhe, fene zotni. Po. E në kohë pra që i thojnë fene zotni, në kohë këna purë, dhe me morë. Fena purdha? Ja, s'jan njajt, ja. Nisoj. Jëtë fa nisoj ta mu me kalëzaj qikës? Ja, që kanë gëti mirë. Fena është e hollë finjës, njët hitë. A kjo, kjo është ka bëtha mu në kjo është e mollë. Kjo kësë e mollë tërët, që... Nga gëti kalëzaj kretë, që kjo tërët, apë e mërvesh. E vetë. Kjo qa që mollë që najma bozësën e bapaj dojtë që të qatozi. Jo, hajde! Qo gjuzel, bu! Shko bëna i dy kafe, hajt! U kryu! Hajt, pik kryu, pik kryu! Shka deshte me të një mundja aldes, bere i shiku, shka... E vet, une e këmar... Hajt, bre, hajt! Hajt, se pakam që jam ju kësiju! Hec, bre! Qo gjuzel, një dyur? Budalar, budalar! Budal, hec, ja për të ati aldes, hajt, pakam që jam ju po! Hajt, posh, bo! Hajt! Bine i kofet, qëta deshte me të një mu? Kam ardhë për me rishkru historin. Më kam pru për Tyrkjes, ajde. Po, në gajt kina në regull, të pra të mund... Jo, fa! He! E shkëma për më të ashti, jo, fa? Hëtë pra se tërqesh jam të foli, jo, fa! Jo, tërqesh jam për pedi i balmi është, që po kajt? Ljaldes, e ku po do mjani isti me ndryshu? Ku po do mjani isti? Nesja ku dush, se lutë kësh pasha familjet! Jaldez, apo do të historija o krytë ndryshu me ki, apo do të ndryshoj matematikin? Jo, kjo... Vetë po kam qef me qero si ju në kur dush të bajnë matematik, 2 plus 2 bojnë 5, o kryj kjo punë? Jo... Serizit? Jo, këte na 2 plus 2 bojnë dërtë, 4... O, të na bojnë sa dushoj motër, hekër gotin, gëmë! Apo do të me qero si në pi shpis me të ndryshu dhe geografi në krejtë? Apo do të po dhjeven të atëherin prizren qëta shësora? E jo, kjo, që këtë shekyria, jo, kjo. Gëmë se po kam shemë me qërosë vetë, apo të bjeshtë të shore t'i dzerë në karadak, dhe konë vishë lemë qërosë, dishka. Historia, o kry. Jo, kjo, këtë shekyria, sa, dhe gjë, vishë historinë, po dush, e vetë. Anë, s'ka problem, historinë. Historinë e shqiptare. E vetë. E, ku po thumë janisë, atë janisën pi Ismail Qemojlit e Knena. Ismail Beu Qemojlit, jo, këpi Iskender Beut. Besa, pi Gjon Kastriotit. Apo dish aty ku shkrun Gjon Kastrioti, kanë ardhë askerat e Tyrkise, kanë marrë me gjithë e vladat e vetë, me zorë fshia aty, shkruje Gjon Kastrioti me vladat e vetë, kanë ardhë për qefë Tyrkise, e Tyrkije që gëzel. Po, o kry. Talem, bënej kofë, se o këzu, mu bo për herë. Bënej kofë. Bënej, ku janë kofë? A s'ti pruna? Jo. Se si prune? Po, abita të nguva, lo janë dherë. O, të ndreshi, përme. Ka vatash? O këzu, o këzu. Me ndryshojmë historinë kësmerë. Qëllën histori? Për t'ka, për herë ku? Hitë për dërën, qëllën histori? Ajvan! Ku ku sa me ndryshu historinë? Historinë e këna shkru me gjak! Jok, për para ka shkru me gjak, ta është me kompjuter! Na në këna pas kompjuter! Na historinë e këna shkru me gjak edhe pa dhe kënë historija së ndryshën sëjpe! Hitë me smullarit, së sëjpe! Ba! Hitë sëjpe! Hitë! Shko atë dëshëm historisë edhe o kry puna! Mosu po blinë rëvot... E, që është me të mi e shpirët e ma merë! E s'ko zotni, këto me ndryshu histori, njëherë s'ko, s'ko zotni, tash mulli komune, historinë e Kosovës e Shqiptarve, s'ko me ndryshu, edhe pritë, s'ko... Po mos u boni, brejër vos, pak, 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 unë e të ndryshoj, hetë t'i komë më mund. Kanë bada me ndryshu t'i bre, historinë. Dhe në pisë, në pisë, o ti më të zhullë të një, o ti, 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 o
Atmosferë shumë e bukur, emocionet veçanë.